para vós dois, na especial para gjithas të bërë Gjavitin, Samirin, gjithas të Barijin, Bajramin, Fidanin, gjithas të dhe Muhammedin, ashtë dhe për vazhde dhe për një vintem Gjimalin, nga Kosova për ndryshe, nga Suedia, që ka ardhë me mos antë dhe Bajrami kolega, nga ka dhirë, i përshëndetje pra për të gjithve, kushtë të këshurë këtë videoklip. Edhe gjithashtë për YouTube ekstra. Unë jam Rifat Ibrahim i Kabrizaj, përshëndetje. Kalle Bajram, kalle, osha. Zemra ime, si
ti. Zemra ime, zemra ime, lej, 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 që kjo do nga ty. Këtë gjithë tjetëm që vëvoj, qërë dy, ti është një, s'me ke vëzoj. Voi trantarem se me van me hile. Zemra ime, zemra ime, vesh dhe kjo am do nga ty. Zemra ime, zemra ime, shumë në rëllë. Kallë së dhja, kallë. Jësha. Së dhja borë. Shikë janë